Ish-kryeministri Sali Berisha deklaroi se 16 institucione qendrore lokale kanë bërë qindra pagesa për inceneratorin e Tiranës, edhe pse ky incinerator nuk ekziston. Sipas Berishës, 65.9 miliard lek janë paguar në 5 vite për këtë incinerator. Nga data 4 prill e vitit 2018, gjerë me datën 23 gusht të vitit 2023, Djeg Sivelia ka marrë nga 16 institucione lokale dhe qendrore 224 pagesa me një total prej 65.9 miliard lek. Sipas liderit opozitës, në grupin e institucioneve që kanë paguar për këtë incinerator përfshihen edhe gjykatat apo spitalet. Përveç bashkive të qarkut, për kompaninë de facto Rama dhe Velia, kanë paguar edhe institucionet qirioj, Ministria Kulturës, disa transakcione, Gjukata e Larë, Drejtoria e Përgjithshme e Tatimeve, Drejtoria e Policisë së Shtetit, edhe ajo është përfshirë nga flakët e djegësit Velia, Agjencia e Kthimit Kompensimit të Pronave. Lideri opozitës Berisha theksoi se përfshirja këtyre institucioneve në çështjen e inceneratorëve tregon se përgjegjësi kryesor është kryeministri Edi Rama. Kush mund t'i dinte 10 institucione qendrore përveç Edi Ramës në flakt e djegësit të Rion Velis? A ka shqiptar që mund të besoj se këtë fuqi magjike e kishte një hajdut ordiner me emrin Klodian Zoto? Sipas liderit opozitës Berisha, çështja e incineratorëve është një prej arsyeve më të forta që qytetarët i bashkohen Partisë Demokratike në protest kundër qeverisë Rama.